Protesta e studentëve e cila vjen 4 muaj pas protestave të djetorit ka njësur me tensione. Studentët thonë se kanë 5 kërkesa që do t'ja dorzojnë ministres Besa Shahini dhe se kërkojnë që të marin zgjidhje. Po ashtu të rin thonë se nëse kërkesat nuk plotsohen, protesta do të përshkalsohen. Ashtu si që kishin para lajmëruar studentët marshuan ditën e sot në të rritë kodinës e Ministri Sarsimi të Rinis dhe Sporteve duke lëshuar thirjet e duam Shqiprin si e gjithë Europa. Ata e kërkuan plotësimin e kërkesave të tyre. Studentës kanë parashtruar 14 kërkesa, por thonë se sot në Ministri do dërzojmë 5 për tyre për të cilët thanë se janë të panegocjueshme. Bëhet fjalë për rëzimin e ligjit të arsimit të lartë, arsim cilësor për të gjithë të ri duke mundësuar mbështetje financiare për të dyja ciklet e studimit. Rankimimin e programeve si pas modeleve më të mira pashkohore, rritja e peshës së përfajsimit dhe autonomi reale dhe jo diktuar nga bordet qeveritare. Ata e njësër të organizuar nga i qëndra në dritin të ministrisë, ndërsa nuk kanë kursuar as hedhjet e ty muezve, me pankarta në duar studentët pëhuan se propaganda i qeveris ka dështuar, ndërsa kanë publik kuar dhe kërkesat e tyre zyrtare. Si pas deklarimeve të bëra nga vetë organizatorët në media, mësohe se këtë pëjmi sotëm është në vazhë protestave të bëre gjatë muaj djetor dhe janar, kujtojmë se në muaj në djetor studentës nga i gjithë Shqipria dolu në shesh dhe bëndisa kërkesa. Ata kërkonin që të kishtë ullje tarifash arsim cilësor shduke e korupcionit e tjerë. Për më shumë ditësh që ndresë protesta e tyre ushua, ndërkoj që qeveria mori frenat në dorë duke kontroluar ajo në më pas. Ishte vetë kërëministri Rama që angazhua në këtë debat duke propozuar një paketë që sipas tij do të zgjidhte problemet e adresuara nga studentët. Rama në një dalje për mediat pas e pakti për universitetin që qeveria propozoi zgjidhjet më shumë probleme se çfarë ishin artikuluar. Në muajin dhjetor të vitit të kaluar studentët nisën protestat masive para ministrisë që zgjatën deri në muajin shkurt. Ata kërkuan tarifa të më të ulta si dhe përmirësimin e kushteve në universitetet.